Se me ndryshu nuk ban. Çka je me zemër, çka je me gjak, ose në pandemi kena një mu spitalit, popullit. Shumë punëtor na kanë ikë se kanë pas frikë, po na kena kenë qëtu dhe hala jena këtu. Na jemna pej Malit Zi, jem rrit, le rrit atje. E kemi lanë shumë tri venin. Me 72-ën kemi dalë për shpijet e kem ba rrugë në Itali, masej me 74 kemi mrrit qëtu. Këtu i kam mush 21-shin, po heret. Masë në jeta ishtë, jam marrë me kuzhinë, gjithmonë si i vogël i kam nimu dhe nanës, edhe aja ka qenë zemër teme dhe kam marrë me kuzhinë, po krejt jetën në qytet kam punu në kuzhinjer. A masanena këtu, kem pas këtë ndrejtes, kem pas një dy dyqane të vogjël, e kanë dalë, e ca herën kur kanë dalë, djali arrit, kem thanë pe qilim një gja këtu për vedi, sa me hem djalin me shtin punë, ma me i dhanë diçka me kalu bashkë. Kurse e kena qilë, bere qa vesh për Zotin, shumë mirë puna shkon. Qysh me keshte 16-ta, keshte 16-ta, mirë kalon, punë ka, orët janë të gjata, por jeta është ashtu. Atë çka i, s'mush me ndryshu, se me ndryshu nuk ban. Çka je me zemër, çka je me gjak, kuda që t'jemi, në jena, çka jena, dhe që t'jena gjallë. Tu kena pas një problem një herën, ka kenë një gru, tu kalu këtu pana, edhe kanë janë nisë një atre me plaçku, edhe kam thirrë edhe djalin, Je, kemi dalë që tu, i kemi nimu asaj, ata na kanë therë, unë kam kenë 9 herë i therë unë, djali një herë. Policia kanë ardhë, i kanë arrestu. Edhe na jena prapë në kamp. Ose në pandemi kena nimu spitalit, popullit. Edhe pa u nalë gjithmonë, kena punu 7 ditë, shumë punëtor na kanë ikë se kanë pas frikë, po na kena kenë qëtu edhe hala jena këtu. Kemi punu ma të për sekund. Edhe jemi pas kënaqësi me nimu në atë nevojën kur ka qenë koha me nimu popullit. Që spitali këtu ka 5.000 punëtor, 5.000 punëtor ka spitali, edhe aty kena, ka pas shumë, ka ndru jetë që këtu, atëherën shumë punëtor nuk kanë punu, e kanë ardhë pi shteteve tjerë, në pi Amerikës, pi different state, edhe atëherë kanë pas, i shtip e ba ma hangër, me nej tuj, se edhe kena të shkru mu një kontrat me ta, për nevoj, na dhe t'jena qilun për spital. Edhe kanë olla të herë edhe kemi bata që ka qenë në nevojshme. Unë jam ma i vogli, jena 6 fëmijë. Unë me i vlla jena këtu, 3 kanë qenë në Australi, 2 vllazën e një motër, një motër në Francë. Kena lanë venin e vet, kemi lanë prind. Po mirë, kohë mas kohë, te koha na gjithmonë me familje, gjithmonë shkoj në vend vet, e kam qef se atje unë s'muj të harroj ato, as edhe djali vjen për një vjet atje, njësoj. Pizza dhe haje, ka dhe haje, restoran, si Italien, si mish, pul, peshk, steak, ka gjithçka. Kur ke dalë me punu, do të me punu. Për ndryshe, ma mirë rri shpi, se je me familje. Kur delsh për jashta, s'ka tjetër, s'ka me shiku për rreth, e me ba çka ban populli tjetër. Do të me shiku çka, si e rrit edhe me ecë përpara.